Është një lojë, ekip sikur që Kristi Njerëzit, njerëzit sikur që na prishon. Jo, nuk ka se kam qenë i kundërt me sot. Unë kam revoltu shpesh dhe s'kam dashur me bë disa gjëra, po jam të bë. Jam të bë sikur kam dalë jashtë e kam pa që njerëzit jashtë e paguajnë për digitalin, e paguajnë për me pa. Dhe ata nuk paguajnë me pa se si han ti e si han, e si flen ti e si flen. Ata paguajnë me pa gjithë çka, sepse i është premtu nga ky format, nga edicionet e më përparshme, nga formati, nga produksioni, nga që do ketë gjithçka. Pra, do ketë emocion, do ketë strategji, do ketë debate, do ketë loja, do ketë reaktiv. Dhe para televizorit janë mbledh tanë, i madh i vogël. Po, kur fillon dhe kalon tema të këto lloj temash kështu, audienca fillon të largohet, largohen fëmijët të parë. Se s'duhet të po ato lloj temash, tu shave para me prapa, largohen fëmijët, largohen motrat, largohen nuset, fillon të pa veç burrat vetëm. Fillon të pa plakat po me telekomandë në dorë, se thot mos po më hini mesa, jam duhet pa, duhet me stacion të pse më ngjo? Pse mos më ndaj lihesh në televizorin ne se i kreti i qep, pa dhe mos e di që debat. E ka lezet nga debati, sepse do debatojnë nga njerëzit jashtë për ju. Po jo debat me të parë me të prapë. Apo me atë pa Shkire, prandaj them, ja thash, po ja thash si, thash ti je vajzë, mu personalisht më dukesh vajzë inteligente, me ke shumë bagazh, ke kanë treg, ke kanë in, ke kanë ndërkombëtarët më preferuar për klubin, për koncertin e tjera. Ja bën në jetën, po ku gjen fiks atë temë, që edhe sikur të jetë e vërtet, ja thash, merre, futet në profil, sa është një temë që se edhe pse goja, se njerëz janë. Po edhe më thonë fal nuk aty, po dhe ato po aty e kupton që aty thonë fal tamam. Aty ta thonë me dëshmitar, me vllajën e madh. Nëse vllai i madh e shef të arsyeshme, ta qet në prime. Se tek e fundit gjithçka xhirohet, nuk ka se do gjë. Po nëse është në prime thotë shumë mirë që e sqarut me një tjetër, nuk ka muhabet më të bë, mirë pafshim shtet. Jo, 6 orë për shtëpi, ku përfshihen tanë. Unë ndoshta me bana humor, mu kthy dhe mu, kujdes jam tu u tallë me të. Unë kisha të kalu si situatë, po pra, unë ja thash, nuk kisha.